pse më sojë shumë gjëra të reja në shkollë? Unë kam vëritur se shpesh e më rëzitem duke ndenë ullër, shumicën e kohës ti me gjatë mësime. Gjërat janë bërë shumë monotone, dhe mungesa e aktivitetet e fizike për vërejet shumë. Një fundjavë dhe nati, po ati rastin të marrë pjesë në një aktivitet mjaft interesant ku mësoj shumë shkallëtësi për radiokomunikimin, përdorimin e hartës, orientimin e natyrë e tjerë në një mënyrë shumë atraktive dhe ndryshe nga përditshmëria. Kampi i Gërmis u zhvillua për 3 ditë në Pyll Parkun e qytetit, ku ai po ati kënaqësinë të njoftohej edhe me pjesëmarrësit e tjerë që ishin nga mosha 13 dhe 14 vjeç. Ky kamp është organizuar nga organizata jo qeveritare TOKA. TOKA është organizata jo qeveritare e cila ka për qëllim përmirësimin e shoqërisë kosovare duke investuar në të rritë e saj. TOKA si vjeti ka pas 4 programe edukative për tri, është edukim jo formal, jashtë shkollor, i cili bazohet në aktivitete mjaft interaktive ku tri të mësojnë duke punuar, duke aplikuar njohjen e re që e marrin. Si të sillesh në rast të rreziku, si të shpëtosh dikë kur është i lënduar, si të orientohesh në natyrë, nuk janë gjëra që mësohen vetëm teorikisht, pa i zhvilluar në praktik. Kemi një person të rëmbur, ku është ekipi i shpëtimit? U tash ekipa e shpëtimit do të vi me njerë të shpëtej. Më përmend një shembull, cilën në shkollë kemi mësuar vetëm si teori, ndërsa në kamp kemi mundur që ta praktikojmë atë. Rasti është i ndihmës së parë në rastet emergjente. Unë me ekipën të cilën ishim në hiking, e morëm një rast, ama a i kishte qenë stimulim, që dikush është lënduar. Ne reaguam shumë mirë me raportet e dhëna, me ndihmën e parë, dhe e marruam po ashtu edhe një barel me të cilën e transportuam atë personin lënduar deri te kampi. Këtë verë kam pasur rastin të jem pjesë marrëse, të mësoj gjërat prej fillimit, nuk e kam ditë ku jem të shku, qka kam e bo, është një eksperiencë shumë e mirë kur je në anën tjetër e kësaj. Kështë unë tani jem ajo që pjë mësoj tjerve edhe pja mundësoj tjerve me pas këtë eksperiencë që e kam pas edhe unë edhe mu knaqën këtë nivel ku jem knaqë edhe unë. Këtu jemi në kampin e Gërmis duke bërë përgatitjet fillestare për kacavarjen në murin alpin që do të provojmë të ndesërmen. Unë vetë isha pjesë e kësaj dhe pata një ndjesi fantastike. Në kamp i kemi praktiku disa gjana, ndërsa në shkollë vetëm i kemi mësuar teoritë e tyre. Andaj unë dua që të kemi edhe një mundësi për tjerët mëshatarë, apo edhe në shoqërin tjetër që edhe ata të jenë pjesë e organizimeve të kampeve. Por këto organizime mos të bëhen nga organizatat të ndryshme jo qeveritare, por të bëhen nga institucionet shkollore, sepse se cilje meritojmë një gjatë të tjilë.